Ndër 12 drejtuesit politik në qarqe, Gazmend Bardhi poston Luan Baçi në Fier, Agron Gjakmarka, Jozefina Topalli në Lezh, ndërsa Luçano Boçi shkon nga Elbasani në Shkodër, duke u zëvendësuar në Elbasan nga Arvin Saljani, ndërsa Berati kalon nga Tomorali Zotit tek Eno Bozdo. Dhe ndalemi më konkretisht tek emrat, një prej tyre e përmenda pak më herët, është zoti Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike që na bashkohet në studio. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne. Faleminderit. Tani ismë njëherë me pyetjen zoti Baçi, Gazmend Bardhi në Fier, pra Enkeleda Libeja në Mosgaboj në 2021-shën, më pas me ndarjen e Partisë Demokratike ju e morë drejtimin politik të qarkut, tani zhvendoseni dhe zvendësoheni nga Gazmend Bardhi. E pare punës më lejoni të bëj një shpjegim edhe nga ana statuore, edhe për qytetarët. Që tek emërtesa që i vënë drejtues politik është e pa sakt, për arsye se statuti i Partisë Demokratike e thot qartë, janë koordinator që e mërohen nga kryetari. Është shumë e shqipëruar në statut dhe kaq. E pare, e dyta, nuk ka as postime, as zvendësime. Koordinatorët përcaktohen, e mërohen nga kryetari partisë në periudat të ndryshme kohe, si pas situatës dhe si pas domos dëshmërisë të organizimit të partisë në bazë qarkë. Koordinatorët që caktohen për çdo qarkë absolutisht nuk janë individet që kanë marë për sipër të zvëndsojnë strukturat. Nuk kanë bivendosje. Janë strukturat e degve të Partisë Demokratike që në bazë statutit organizojnë, drejtojnë, zhvillojnë fushatat. Pa. Absolutisht. Koordinatorët absolutisht janë të rëndësishëm për koordinimin, për bashkëpunimin midis qarkut dhe qendrës. Deri këtu besoj se jemi të qartë, për mos bërë, për arsye se kemi bërë lajmë një gjë që nuk është lajmë, aqë më tepër kur shka media, për hirë së vërtetës dhe nuk duhet përmend me emra media se i kam përmendur edhe mbrëm, që mundohen të bëjnë lajmë atje ku s'ka lajmë, duke thënë që ka spostim, ka zvëndësim, ka pak naqësi, nuk ka punë zvëndësimi, spostimi, pak naqësi e fare, absolutisht. Pa e marrë me Fierin, atër personalisht, për shumbull, zoti Boçi ishte një nga deputetet që theu Hersi në 2021-shën, pikërisht në qarkun e Elbasanit. Duke e njohur shumë mirë qarkun e Elbasanit dhe duke patur potencial në Elbasan edhe në mbledhjen e votës, përse duhet të zhvendoset në Shkodër? Pikërisht një argument që e dhatë vetë për atë që çfarë tha shumë më parë, dhe më ndihmuat shumë me këtë shembull që sollët, që koordinatorët nuk janë personat që vënë në qark për të bërë të mundur, do me dhenë për të thonë që van këtarë do fitohet qarku. Po përse të mos e mendoj unë që ndoshta dikush i trëmbet influences që zoti Boçi mund të ketë në Elbasan? Ju mund të mendoj një qëfar të dojnë, ose kushdo tjetër, ose kushdo tjetër nuk ka skenar fare dhe nuk ka pun frike influence, për arsuje se influenza aty është, në qofë se është, edhe kur largohet. Ma dje nga njëherë shtohet influenza në qofë se u largove nga atje ku ke u shtruar dhe printarin tënde. Pra nuk ka lidhje kjo. Organizimet, e thash pak më parë, në momente të caktuara, emra të veçantë shikohet e arsyshme që të jenë për një periudhë të caktuar koordinator në një qark të caktuar. Mendoj se nuk është për të bërë lajmë, mendoj se nuk vlen të komentohen kaq gjatë dhe kaq shumë ndryshimet e emrave në periudhat caktuara kohe, që gjithmonë kanë qenë dhe do të jenë, absolutisht, lajmë është që Partia Demokratike, me gjithë vështirësitë që ka kaluar, sulmin e vazhdueshëm që ka pasur nga kjo majorancë, sot është ngritur në nivelin më të lartë të të bërit opozitë, është e super organizuar, e gatshme të zbresë në fushat, me gjithë se ka një vështirësi shumë të madhe, se ka të arrestuar kryetarin e Partisë Demokratike dhe mungesa e tij në teren, mungesa e tij në parlament, mungesa e tij në fushat, është një handikap i madh, është një gabim i rëndë që bëhet nga kjo majorancë dhe nga kjo drejtësi, dhe është një dëm i konsiderushëm për Partinë Demokratike gjatë fushatës zgjedhore. Kjo vlen të diskutohet për mendimin tim dhe jo ndryshimi i emrave të koordinatorëve politik që absolutisht kanë rëndësinë e tyre, por nuk janë ata. Shpeshherë dëgjojnë në media që thonë koordinatorët politik janë hartuesit e listave. Nuk janë hartuesit e listave koordinatorët politik, listave për deputet. Hartuesit e listave për deputet janë demokratët. Ide besoj japin.
Se jo më kot shkojnë atje për njërë bazën, ide për drejtuar japin, strukturat, ide për drejtuar japin, fushatën. Ide japin që të gjithë, po ide të ngelen ide, nuk janë vendime. Në fund fare, është antarësia e që vendosë. Dhe jo pa qëllim kryetari Partisë Demokratike, në fjalën e tij e theksoi, e vuri theksin fort, që për kandidatët, për deputet do të jetë antarësia e do të vendos mbi primaret. Me primaret, po. Për arsye se është dhe në statut dhe nuk i shmangemi dot. Dhe Partia Demokratike ka një shembull konkret të vitit 2023 të zgjedhjeve lokale, ku të gjithë kandidatët për kryetar bashkie u përzgjodhën në primare nga antarësia. Pra, u dhan ide, u dhan propozime, u bën propozime, u përzgjodhën nga antarësia, u votuan, madje janë votuar dhe ai që ka fituar është padur direkt kandidat. As kryesia e PD-s nuk ju la më hapsir vetes që ti diskutonte. Ama i diskutoi kandidatët kur propozohen, do të venë në kryesi, për arsye se ato do të shikohet CV-ja e tyre, do të shikohen është i dënuar, i padënuar, problematika që mund të ketë se propozime dhe ide. Do të kanë atë filtrin e parë. Propozime dhe ide mund të vinë nga baza, por që nuk e kanë informacionin e durë dhe të plot për kandidatin që kanë propozuar. Kjo është dhe ideja e filtrit që bëhet në kryesi. Pastaj zbresin në bazë, është e përcaktuar, votohen aty dhe përbëhet lista. Pra në këtë prizëm un mendoj përsërisht nuk ia vlen fare që ti komentoj të diskutojmë dhe tjetra më duhet të sqaroj për arsye se shumë televizione më kanë marrë në telefon dhe kërkojnë prononcime dhe i nisen vetëm kësaj qarku të fierit se si ka mundësi të ndodhë një gjë e tillë. Nuk ka ndodhur çudia dhe nuk ka lajm këtu absolutisht. Ashtu siç e përmendët ju pak më parë 2021-shin ishte Enkeleda Libeaj si kryetar i grupit punës apo koordinator politik i qarkut, pas zhvillimeve që psoi Partia Demokratike, natyrshëm ngela unë se duhet i themi gjërat, isha edhe i vetmi deputet që ngeli te Partia Demokratike dhe si i vetmi deputet normalisht do të isha dhe koordinator i qarkut dhe u mora me gjithë punën me rithemelimin e Partisë Demokratike deri ditën e djeshme dhe nuk ka asgjë të keqe, madje do të thoja që është një vlerësim që i bëhet qarkut të fierit për arsye se vjen kryetari i grupit parlamentar dhe nën kryetari i partisë që kanë qenë në një qëndrim tjetër para disa kohësh dhe kjo tregon atë bashkërendim dhe bashkëpunim të mirë që ka Partia Demokratike për të parë për para dhe për të dhënë shëmullin që kundështare ju në politikë është Edi Rama dhe ne nuk kemi kundështi me njëri tjetërin politike. Do të ndihmoni zotin Bardhi? Shko, një nga pyetjet më me pavend që kam dëgjuar është kjo, unë nuk ndihmoj askënd. Domethënë se s'jam atje. Do ta ndihmoni. Të lutem, të lutem. Unë nëse ju do të jeni deputet në Fier, pa rëndësi kam, unë mos jem deputet fare. Unë jam antar i Partisë Demokratike, jam antar i kryesisë, jam demokrat dhe unë nuk ndihmoj individ. Unë ndihmoj veten time dhe Partinë Demokratike. Unë punoj për